Operacioni anti-cannabis në Lezhë përfundoi me ngjarjen tragjike, pra me vdekjen e nën komisarit Sajmir Hoxha, i cili u shpall edhe dëshmori adeut, kanë ngritur shumë pikpyetje mbi strategjinë se si funksionojnë këto operacione dhe mbi mënyrën se si kryen ato në terrene të tilla që shpesh janë edhe konfliktuale dhe sjellin edhe viktima. Për këtë çështje do të diskutojmë në hapësirën e intervistës. Kam në lidhje të drejtë për drejtë me Skype ekspertin e sigurisë zotin Ergys Muzhaqi. Zoti Muzhaqi, ju falenderoj për intervistën. Faleminderit juve. Sigurisht që janë ngritur pikpyetje të shumta, e theksova edhe në nisje të hapësirës së intervistës. Dua fillimisht ju pyes si ekspert sigurie, duke e njohur mirë mënyrën se si funksionon në terren, si funksionojnë dhe si realizohen apo si kryen operacionet anti-kanabis, operacionet të tjera kundër narkotrafikut. Dua t'ju pyes, ju mund ta quani një operacion ngjarjen ku vdiq, ku humbi jetën nën komisari i policisë Sajmir Hoxha? Faktikisht në shfaqjen në media, ajo nuk ka asnjë element të ngjashëm me një operacion të organizuar policor. Na duket sikur është diçka që ka ndodhur aty për aty, më e mira që mund të them. Normalisht operacione policore, jo se në praktikën policore nuk ekziston rast që zhvillohet një operacion edhe i paplanifikuar aty për aty, edhe pastaj trajtohet si operacion ashtu, sepse normalisht ndodh gjatë punës. Ja ku je para faktit kryer edhe forca policore kanë mundësi ndërhyjnë. Po ky nuk ngjante me një operacion të organizuar faktikisht. Edhe nga dhënat që marrim nga mediat, kryesisht sepse shteti ka zgjedhur të jetë shumë transparent ose shumë i zëvendësueshëm këtë kohë, duket sikur ata kanë kuar për një letëmi punë operative tyrën edhe pastaj ka qëlluar që kanë ndaluar këtë makinë dhe kanë ndodhur ajo që kanë ndodhur. Normalisht operacionet bëhen mbi bazën e informacionit, mbi bazën e planit masave, organizim, ndarje detyrash dhe me jo kaq pak forca në gjenin time. Kur flasim për operacionet të mirë organizuara, kemi të bëjmë me informator, kemi të bëjmë me një hetim apo me denoncues, dhe kemi dokumente të shkruara pra si fillon dhe si përmbyllet një operacion e gjithë rrjedha kronologjike e tij? Çiko ka dhe operacione blit. Mbas të informacioneve mund të vinë informacione aty për aty për gjithë ska, për shembull të rrezikshme një tentativë vrasje që mund të ndodhi. Dhe aty për aty organizohet për marrë njëri në rast, domethënë mund të organizohet një operacion policor për le të themi për ndalimin e kësaj vrasje. Ka ndodhur, për shembull në Elbasan ka ndodhur para disa vitesh, dhe rastet e tjera të ngjashme. Kurse operacionet që përmendët ju, janë operacionet të paramenduara, ndoshta për çështje penale të hapura, të cilat nëpërmjet këtij operacioni, le të themi, synohet që të përfundohet me paramendimin e punës policore dhe të kalojnë materialet prokurorisë gjykatës. Mirë, doja ta sqaronim këtë pjesë, sepse kur vjen fjala tek përgjegjësitë, kur ka ngjarje të tilla kaq të rënda, siç është humbja e jetës së një nën komisari të policisë, është shumë e vështirë që të ketë shkarkime apo edhe dorëheqje si një akt standard marrje përgjegjësie kur një operacion nuk ka shkuar ashtu siç duhet. Në gjykimin tuaj, kur bëhet fjalë për operacione të tilla me viktima, a duhet të ketë dorëheqje? Po, pikërisht, unë dyshoj të shkohem në mendimin tuaj në situata të tilla që degradojnë kaq rënd në viktimën, në humbje të njerëzish. Normalisht duhet krijohet një kulturë, reagimi, edhe policor, profesional, edhe një kulturë reagimi mediatik në të dyja palët, si nga media, si nga struktura shëtërore, si në të balë një ngjarje të rëndë, edhe ajo që ju përmendni që është kultura e marrjes së përgjegjësisë. Me sa duket në këtë rast dhe në shumë rast të tjera, kjo kulturë neve na mungon në leadershipin ton politik apo profesional qoftë. Pra, në rast se në ditën që të ndodhi ngjarja, në le të themi në mbrëmje e asaj dite, dëgjova një intervistë, një deklaratë për shtyp të ministrit të brendshëm, ku shprehte keqardhjen, ngushëllimet dhe pastaj jepte garanci që do forcojë lufta kundër krimit. Në atë moment, me thënë drejtën, sinqerisht prisja që t'jepet dorëheqja. Sepse në një situatë dhe i masë kaotike në dukë, ai mënyra se si kam të gjarit, pa zbulua më vonë, se në atë moment nuk e dinim, po në të loj situate, ministri dalje dhe to që ne do luftojmë krimin, kusa po i ka humbur një efektiv policie,
për çfarë do lloj shkaku qoftë ai. Dhe duket qartë që është, le të themi, ndoshta nxitimi apo pakujdesi apo mungesa organizimit apo studimit atij rasti, apo sa ndërhyri, le të themi, ose atë ballafaqimin me këtë personin, normalisht që një ministër duhet të jetë të dorëheqen. Dhe në sa i përket kulturës së shkarkimit dhe pastaj, ne vetë policinë e shtetit kemi kulturë shkarkimesh, po e kemi si temë me tip fushatash, kështu me tip fryme, kurtuni konsiderojmë ju në gazetarët. Më shumë se sa shkarkime është vërejtur se kanë qënë ndryshime pozicionesh ose kanë lëvizje brënda strukturës nga një qytet në tjetrin, duket më shumë. Rëndom kjo ndodhë, mos të adhëm që fundi fundit edhe numëri oficerëve të lartë policisë nuk është në të një pakufizuar. Në njështë që më mirë dhe ishte që të bëhe ndryshime dhe rokadat tila, amë, në gjarit të kësaj të masë, të kësaj rëndësie, duke qenë se unë mendoj që kemi një problematik të vazhdueshme të policisë të shtetit. Pra neve kemi edhe anën, le të themi aspektin civil të ndërhyrjeve të policisë shtetit, të policisë civile. Pra kemi protestat të opozitës që u bë gazi locjellës kryefjalë të protestit. Kemi rastin e teatrit të Kombëtar, ku pati për mendimin tim dhunë policore të pajustifikueshme, gjerësa arrit edhe forca më elitare policore që kemi neve, që është Renea, të ndërhyj për, le të themi, zbrazjen e teatrit nga ato artista apo simpatizantë që ishin aty, që është për mendimin tim e papranueshme për Renea, nuk e ka aty vendin. Kemi vrasjen e të ndirit Rasha në Laprak, në adresa në Tiranë, ku oficeri policisë në mënyrë akoma krejtësisht të shkëlqyeshme dhe i merr jetën një qytetari pa mbrojtur, dhe që ta mbronte qytetarin në rastin e rreziku evident, tashmë kemi një, le të themi, situatë që lën shumë të dëshiruar me humbjen e jetës një oficeri policie, që janë gjithë këto raste mirë ministri që i kaluar dha do të heqen dhe ishte për të përshëndetur, pavarësisht se si rodhi në mënyrë gjerësa dha ndërheqen, por si ka mundësi që qëndron e njëjta kupole pa ndryshuar policisë, kaqë pa negocueshme që janë ka themi kupola drejtuesve të lartë policisë shtetit me kaq shumë problematika që e shoqëroj në syrin e opinionit publik dhe në statistika. Pra duhet shoqëroj me përgjegjësi nga zyrtarë të lartë detyrimisht kjo ngjarje. Po ishte minimalisht një dorëheqje të ministrit. Dhe pse jo një shkarkim drejtorit përgjithshëm, ka aty eksponent policor, oficer shumë të përgatitur, shumë të mirë, të cilët janë të gatshëm aty për aty ta marrin këtë detyrë fisnike dhe të rëndësishme ndërzim. Ne kemi parë në fakt, ju e përmendët rastin e Klodian Rashës, më shumë se një herë, pra që qëndrimi zyrtar i policisë së shtetit është shumë i vonuar. Do të thotë kjo në mënyrë të përsëritur, ka të bëj kjo me ndonjë përpjekje të policisë për të ndryshuar qëllimisht rrjedhën e ngjarjes? Mënyra se si e shikoj unë reagimin e policisë në të tilla raste, pra kemi rastin e Rashës që përmendët ju, kemi rastin e Freskut të ndjerit Hoxha, kemi pse jo dhe rastin e Elbasanit disa ditë para zgjedhjeve të fundit parlamentare, ku rasti përfaqësuese. Policia e shtetit ose nuk del me deklarata, ose nuk del me deklarata që nuk qëndrojnë, dhe vetëtohet shumë shpejt që nuk qëndrojnë, ose krijon një situatë kaotike. Tashi në dijenin time, policia e shtetit prej kohësh ka personel te i masë të trajnuar për dhënë deklarata publike, që mund janë në pozicionin e zëdhënësit të shtypit. Dhe fakti që ndodh këtu, të lënd më ndosh tek ajo mënyrë se si e ndërtoni ju pyetjen. Pra që diçka nuk shkon tek policia, ata ndihen shumë pa përgatitur kur ndodhin këto situata, në sa duket. Dhe edhe pse mund të jenë pa përgatitur, ka njerëz, ka drejtues aty që duhet marrin situatën dorë. Edhe ti dalin opinionit publik me deklarata tepër të nevojshme që opinioni të kuptojë se ku ndodhet, që kërcënohet kryeja jonë në mënyrë ekstreme. Përderisa nuk e bëjnë këtë gjë, dhe besoj që nga ana e personelit nuk bëhet fjalë për paaftësi individuale me profesionistë aty, pa për dalë dhe për komunikuar me publikun, pse jo, lënë shumë hapësirë për dyshu për këtë që thoni, që duan të tjetërtojnë diçka, ta shtyjnë, shefin, ndryshojnë në rastin, nuk e di.
Jarasha ishte flagrante fare. Arma, kot më kot, zdoli armë, kjo Elbasanit, pas ta jo, kishte materiale, s'kishte materiale, vetë raportet e prokurorisë deklarojnë që kishte materiale zjedhore dhe para, në për makina, dhe rasti konkret që hezitojnë ka shumë për dhe një deklarat, nuk dihet ishte operacion, si ishte operacion, dhe çfarë ndodhi, çfarë nuk ndodhi, diçka për opinionin publik duhet dhënë, nuk shkon kështu. Ju si gjykoni se funksionon struktura për çështjet e brendshme, pra për denoncimet ndaj brenda gjithë institucionit, a funksionon ashtu siç duhet apo lë vend për dyshime? Personalisht, ky është opinioni personal imi, si profesionist patjetër, mendoj që struktura e kontrollit brendshëm, SCBA-ja, duhet të riformatuar nga fillimi, mendoj unë. Pa kjo është një strukturë e cila përgjithsisht përbëhet nga ish komunës policie, që e ka një formim të tillë. Përgjithsisht një shumicë e këtyre personave kanë punuar në strukturat policore dhe mund të themi që kanë lidhje profesionale, pra mund të jenë kolegë me një pjesë të mirë të policëve aktiv, dhe varen nga ministria e mbrojtjes në Moskaboj, sepse kam pak kohë që nuk e kam djeg. Besoj unë që duhet ndryshuar totalisht struktura, që më thënë, mentaliteti i funksionimit të kësaj strukture. E para duhet shkëputet nga Ministria e Brendshme, në të padiskutueshme, në qofse nuk është shkëputur. E dyta, edhe përsa e këtë përket personelit që punon aty, për mendimin tim, modest, do duhet që personeli që punësohet aty të jetë sa më i distancuar nga, le të them, nga praktika policore. Jo se nuk duhet që ta njohin praktikën policore për kundra, si duhet ta njohin mirë praktikën e punës policore, në mënyrë që ta arrijnë të dallojnë, le të themi, ato shkelje, flagrante që mund të qëndrojnë edhe pak hije kur fillon të jetosh, por vetë ky afrimitet që mund të kenë krijuar profesionalisht. Shikoj një rast tjetër, për shembull, varësia nga Ministria e Brendshme bën që zyrat e kësaj strukture përgjithsisht të instalohen brenda drejtorive. E bëra këtë pyetje, nuk e di se kemi lidhjen, kemi një shkoputje me lidhjen me zotin Ergyst Muzhanqi, ekspert sigurie, po diskutojmë. Po. Dëgjohem? Po, tani po. Ndjes për ndërhyrjen. Janë gjëra që ndodhin, është normale. Shkon, po. Nuk shkon për mendimin tim që edhe zyrat, edhe vetë personeli i kësaj strukture le të themi të akomodohen dhe të qëndrojnë vazhdimisht në ambientet ku operojnë trupa tjetër policore. Duhet që t'jenë të distancuar edhe fizikisht për tyre, dhe duhet mundësisht kemi djemë dhe vajza që njohin sektorët të ndryshëm të jetës, njohin ekonominë, njohin elementet të tjerë, njohin kodin procedurës penale, njohin ligjin, për policinë e shtetit, ligjin e gjyqësorit në mëri, më thanë, variantës të ligjit që interesojnë punës policore, dhe të kenë lehtësi dhe primi letemi, nuk kemë varsin nga Ministria Brendshme. Unë mendoj që kjo duhet ishte ardhme e kësaj forcë, e shpejt. Pa diskutim. Ju pyet sepse ne po marim në analizë gjitha ato që mund të konsiderojnë shkelje në gjitha këto operacione që zhvillohen nga ana e policisë së shtetit dhe pastaj mungesës e informacionit. Sepse kur bëhet fjalë për një qark, si që është Lezhë, shumë e thjeshtë që të identifikohen eksponent të krimit, apo jo. Duat ju pyet sa seriozisht e marin efektivët e policisë një operacion anti-kanabis, sepse ne pam edhe nga pamjet, ata ishin pas sinjalistikën e duhur, pra nuk arrinim të dallonim dinamikën e ngjarjes, kush ishin forcat e policisë dhe kush ishin agresorët apo autorët në rastin e ngjarjes. Shikon, në rastin e kësaj ngjarje teknikisht, pavarësisht informacionin dhe deri tani që kemi vetëm nga mediat, në atë botkuptimin tim kam arritur të pranoj që ata i kishin sinjalet e dukshme të oficerit policisë. Kështu kemi ngjuar nga disa dëshmi. Pra edhe makina ka qenë identifikueshme, mund të ishte identifikueshme si makinë policie, edhe personeli policor ka pas lehtë me ato jelekët, pra me sa kemi ngjuar nga dëshmit, dy për atyre djelmoshave kanë pranuar që të identifikohen tek oficerët e policisë, pra nuk është se ka ndodhur një, le të themi, një kontakt thjesht çunash në vekos me njëri tjetrin. Rasti pastaj ka derivuar keq. Por ajo që unë e shikoj është shqetësim në punën policore. Nga njëra anë kemi personel gjithnjë më shumë të frustruar. Pra duhet që të zbatojnë ligjin puna bazë policisë,
duhet që ti përgjigjen edhe fasadës propagandistike të qeverisë me le të themi imazhin ato daljet që janë normalisht punë policore, po kur në prapavijën tënde një pjesë le të themi elitave drejtuese apo kolegëve tuaj janë të pasigurt për të pasur krah, janë të inkriminuar, janë të lidhur, kur nga ana tjetër ekziston kultura e mos ndëshkueshmërisë tek politikanë të lartë, tek kriminalë, tek krimi organizuar, etj, tek ta të fortë, tek ta të pasurit, vihen në vështirësi tepër të madhe, e kam të përvojat le temi të vazhdueshme, në kontakte të vazhdueshme me kolegët dhe ish-kolegët e mi. Ka një lloj frustrimi, ka një lloj le temi mos dëshire për punë, tashmë se nuk din nga ta nga ta rrotullojnë le temi të radarin e tyre si profesionist. Dhe, është situatë e vështirë nga ky aspekt profesional. Dy, kemi prej disa kohësh tashmë një kategori të policëve, të oficerëve të policisë që janë përdorues droge. Edhe këtë e kam nga informacionet, nga kontaktet që kam me kolegët e mi aty këtu, se që kam lidhjet e mia. Po, dhe edhe efektiv për cilët ka nisur hetimet si pjesë të grupeve të narkotrafikut. Më falni? Për t'ju shtuar edhe efektiv të cilët janë pjesë e narkotrafikut dhe për cilët ka nisur hetimet edhe nga SHÇB-ja. Kemi raste. Ata e përmenda. Po, ata e përmenda që në fillim, po këta janë përdorues vetë. Përdorues, ok. Ata ta dalin detyrë me sytë e kuq. Nuk e kam për këtë rastin e fundit, do më thënë, absolutisht jo, nuk duhet ta ludoj asgjë, por kemi raste të tillë ku edhe qytetari, sidomos ato që kanë cikë më tepër në temi kontakt me policinë, e din të punë, të piqen sa duke që ti shpëtojnë, dhe e fundit, që është diçka më tepër vizionare në këndvështrimin tim, dhe unë e kam përpjekur të artikuloj këto kohët e fundit, për vitet e fundit, edhe publikisht, për nëpërmjet mundësisë që më ofrojnë mediat, janë për mendimin tim në mënyra se si funksionon policia e shtetit. Pra, për mendimin tim, kjo mënyrë se si është organizuar policia e shtetit sot, e ka kryer misionin e saj. Dhe duhet që të hapim një diskutim serioz me gjitha palët e interesuara, policinë, profesorët në qeveria, nga pushteti lokal, nga shoqëria civile, nga ekspert, për shkrirjen e policisë së shtetit si strukturë policore dhe rikonceptimin e policimit në Shqipëri si të tillë. Mendoj që duhet të drejtohemi në dy, le të themi, ndarje të funksioneve që mbulon sot policia e shtetit. Njërat janë funksionet qendrore, të krimit organizuar, të krimit të rënd, të veprave të rënda, të cilat duhet të marrë, si pas mendimit tim, lëkëntare hetimi dhe spagu, dhe pjesa tjetër janë ato le themi plejada e krimeve lokale, dhunan familje, vjedhjet, lehta, rrahjet, zënkat, rendi, pra qarkullimi, trafiku, gjitha këto duhet që ti kalojnë për mendimin tim bashkive. Pra neve kemi një sër bashkish që kanë polici bashkjake që më duket se edhe pse kanë kompetencat ligjore. Gjykoni se është një model që do të funksionojë ky për Shqipërinë? Të heqë fëtarët nga trotuaret. Gjykoni se është një model që do të funksionojë dhe është i mundur të bëhet ky reformim që ju thoni? Po, mas konsumimit të një debati, një diskutimi publik për këtë, besoj që brenda një katër vjeçari, neve kemi, le të themi, brumin e përshtatshëm në shtetin tonë, në Shqipëri, për të kaluar drejt një sistemi të ngjashëm me atë anglosakson, ku jo të zgjidhet drejt për drejti drejtuesi i policisë rajonal nga populli, si që e kthyen anglezët në 2014, mos gaboj, por të jetë në funksion të kryetarit bashkisë për mendimin tim, i cili në këtë rast, edhe menaxhon më mirë buxhetin, nuk i rëndon buxhetit qendror të shtetit që duhet ketë le të themi kemi funksionim në politikën e mëdha drejtuese të popullit, shtetit. Edhe pra në këtë qasje ai e vlerëson buxhetin sipas nevojave që ka, por edhe hapësirën profesionale. A le të themi për një qark ku nuk ka nevojë për aq shumë le të themi polica të një drejtimi të caktuar, kot për afusës së qarkullimit. Nuk e pse mbanë shumë polica qarkullimi, të cilat duhet i përgjigjen strukturës qendrore, në të përsosh vertikale. Se cili zgjedh mënyrën e vetë se si do që ta përballoj le të themi nevojën dhe interesin publik për siguri publike, edhe i përgjigjet kësaj ku sankcionohet me ligj se kush do të punësohet, si do të punësohet, dhe çfarë kompetenca ka
Byroja Kombëtare e Hetimit dhe SPAK-u bashkë me pushtetin qendror për të monitoruar që ky proces të funksionojë mirë. Pra është një ide ime inovatore që mendoj që Cila është duhet të funksionojë struktura në që Shqipëri. duhet ta bëj këtë lloj reformimi, këtë ndryshim të madh që ju po thoni? Në qoftë nuk e bën ky kryeministri që nuk besoj që do ta bëjë, në imin tim duhet ta bëjë kryeministri. Pra është është qeveria ajo që duhet si ta është nismë politike. Është gjithçka. Fatkeqësisht në Shqipëri ka të bëjë me vullnetin politik. Pra politika ka një dominim të tillë të jetës tonë publike, të vendimarrjeve tona publike, të ecurisë punëve tona që nuk e meriton ta ketë kjo punë. Është për të ardhur keq. Dhe normalisht ky është një rast që pa dyshim duhet të ketë, le të themi, iniciativën nga politika, sepse nuk është se mund ta bëjnë njerëz jo politik në mënyrë pavarur këtë punë. Vini re, Ministria e Brendshme është një ministri që asnjëherë, asnjë lloj qeverie nuk e negocion me le të themi me alatët qeveritare. Po ti vini re, asnjëherë Ministria e Brendshme nuk i jepet alatit. Për herë mban forca kryesore. Dhe mendoj që ky mentalitet i të pasur të situatës nën kontroll në të tilla për masa, mendoj që ka ardhur koha që të ndryshojmë dhe policia duhet kalojë një strukturë shumë më tepër civile se ç'e kemi sot. Edhe partnerët tanë ndërkombëtar për kaq vitesh, nëpërmjet trajnimeve, nëpërmjet modelit policimit në komunitet etj., në besoj që na e kanë treguar këtë si mundësi, por neve nuk kemi pasur le të themi guximin apo vullnetin politik që ta kalojmë në të paktën në diskutim publik këtë. Dhe unë hedh le të themi si një thirrje të hapur për debatin në cilën do studion, në cilën do ambient, në cilën do specialistë politikan. Pra ka ardhur momenti që të diskutohet dhe vullnet politik për të ndryshuar dhe për të reformuar policinë e shtetit. Zoti Muzhaçi, ju falenderoj edhe njëherë për intervistën. Dhe ju dhe punë mbarë.